Mirë, ne do të kalim dhe të grafika tjetër për ta shpjeguar më në detaj, por doja ditë shka, Ledion, ky ishte një strategji e paralajmëruar, ishte e papritur, e beft, ishte fshehtë. Shko, si janë informacionet që vinë edhe nga media të poja? Ukrajina si të mësuar nga kundërofensiva që bën vitin e kaluar. Pse vitin e kaluar bën një kundërofensiv që ja dështoi totalisht dhe kur bën kundërofensivën kishin 7 muaj që thoshën ta bëjnë kundërofensiv. Mm-hmm. Dhe kur ke 7 muaj që thua këtë gjë, normalisht armiku ka ose kundërshtari ka 7 muaj kohë për të përgatitur për një gjë të tillë. Çelësi i suksesit në këtë rast është befasia. Pra askush nuk e priste që Ukraina do bënte diçka të tillë. Madje supozohet që as perëndimor nuk e dini të bënte diçka të tillë, unë kam përshtymin sa më thellë futet Ukraina në Rusi, aq më të shqetësuar janë perëndimorët. Edhe pse Putin ka thënë që për mendimin e perëndimit. Sigurisht është pjesë e propagandës narrativës ruse diçka të tillë, po nuk është Putin, nuk është Zelenski, po është perëndimi. Një prej gjërave që perëndimi ka ndaluar Ukrainën të bëjë këto 2 vite gjysmë është të bëjë pikërisht këtë gjë. Pra të mos sulmoj drejt për drejt Rusin, sepse perëndimi i trembet një përgjigje shumë të fortë, shumë të madhe nga Rusia. Prandaj thashë që sa më thellë futet Ukraina brenda Rusisë, aq më të shqetësuar, le të themi, do jenë perëndimorët në bazë të asaj që ka mund të bëjë sikundër përgjigje Rusia.